mund ishte ndryshe, por speciale. Dhe ju do thoni përse kemi vendosur këtë skenografi, sepse tani do të zhvillohet loja të banorit. Me siguri ju pyesni, ku janë të panjohurit? Ha, të panjohurit sot do të jenë të veçantë. Nuk janë të panjohur, por janë të njohur. Dhe ne do të fillojmë me 8 personazhe, të cilët ju e njihni dhe janë shumë të dashur për ju. Vijnë nga fusha të ndryshme dhe i pari i panjohur i njohur do të jetë ky. Investigimi në TV Klan mban emrin e tij. Si gazetari Kronikës së Zezë, ka qenë në vijën e parë të çdo ngjarjeje tronditëse në vend. Panelisti çdo emisioni ku diskutohet për krimin në Shqipëri, me misionin për të zbardhur misteret e kronikës dhe çështjet më të bujshme të drejtësisë në vend, e ndjekim çdo të hënë në Klan Plus me emisionin Unico. Është ai, gazetari Spartak Koka. Zonja dhe zotri, Spartak Koka. Përshëndetje. Përshëndetje, mirësevjen. Gëzuarin e ri, qof një vitin barë për gjithë shqiptarët, dhe sa më pak strese dhe sa më shumë busjeshe. Jemi në ditën e parë të vitit dhe mund të zbulojmë çfarë do të ndodhi me Unicorn këtë vit. Do kemi shumë histori të reja dhe sidomos do vijojmë historitë e lëna përgjysëm, e veçanërisht historitë e Martin Çeçuns dhe Sonidës në Itali. Jemi sy e vesh. Atë vit 2023 do vijmë me plot të reja. Faleminderit. Faleminderit, është i panjohuri me numrin 1 Spartak Koka dhe me numrin 2 do të jetë vetajo, le ta ndjekim. Me një karrierë prej 20 vitesh në gazetarinë televizive, ajo ka dhënë kontributin e saj në televizionet më të rëndësishme në Shqipëri. Elokuenca, sharmi, pesha që ajo i jep çdo fjalë të thënë, e kanë bërë një ndër moderatorët më të dashura për publikun. Me një background të pasur informativ, ajo është e guximshme për të lëvruar të gjitha zhanret e gazetarisë. Aktualitet, intervista, reportazh, informacion, politik, talk show, emisione mëngjesi dhe show argëtues. Karriera e saj është një arkiv për të patur zili. Ajo është Jonida Shehu. Le ta mirëpresim Jonida Shehu. Mirë se vjen. Mirë se gjej. Ah, çfarë kënaqësie. Gëzuar gjitha. Çfarë presim nga ky vit i ri? Surprizat e përditshme të aktualitetit, të televizionit. Dhe me të nuk kemi plan për momentin të bëjmë ndonjë gjë ndryshe, po... Një beb në gjë. Beb? Po. Në basë. Albi shtot për këtë... Duhet ta pyesim, në qofë se kam ndru mëndje për 2023-in. Okej. Okay. Atere, të uroj sukses dhe faleminderit që do t'jesh me ne sot. Faleminderit. Faleminderit, shkon në numërin 2, Jonida. Dhe, zakonisht thonë i treti vërtet, ose e treta e vërteta, qëfar do tjetë në rastin tonë, le të shojmë kush do të na vi. Sa herë thua Zonja Lulushe, ndër mund të vjen aktorja Jetmira Dusha, e cila është ndrojt të pavdekshëm këtë rol nga komedia Pas Vdekjes. Prej më shumë se 23 vitesh, ka qenë aktore e teatrit kombëtar, ku numëron një mori rolesh. Ka interpretuar në 10 filma artistik shqiptar, si Mëngjeset të Reja, Ëndër për një karrige e tjerë. Mbi të gjitha, ka spikatur për figurat e veçanta dhe karakteret originale. Pas ngjyra dhe melodioze vokale, emri i saj është i lidhur ngushtë edhe me dublimet e përrallave dhe filmave të ndryshëm artistike vizatimor. Dashuria për skenën e rikthen aktoren e njohur edhe sot në skenën e teatrit. Sigurisht, ovacionet janë për të, me plot merit, Jetmira Dusha! Ardi? O, çfarë takimi plot mall. Po, vite të tëra që jemi njohur. Me qënë se sot është dhe data një, unë ju uroj nga zëmra suksese njerë. Pa pandemi ky vit, dhe me para dhe me projekte mjaftë bukura.
E dashur Sarë që të shoh, më kujtojnë në rolet e pa fund me ato që unë kam parë në skenë dhe që publiku ka patur fatin që t'i shoh. Që ke qenë i pranishëm gjithmonë tek ne. Dhe çfarë kënaqësi dhe çfarë frymëzim më keni dhënë, kështu që mirënjohje akoma. Faleminderit, shumë faleminderit. Faleminderit dashur. Faleminderit. Shkon jetë mirë numrin 3 dhe kush do të jetë në numrin 4? Vetëm zërin të dëgjoni dhe do ta kuptoni kush është. Le ta ndjekim bashk. Spektakular atmosfera. Bari frymën njerëz. Spektakli filloi. I konsideruar si një nga komentatorët më të mirë sportiv në vend, ai ka hyrë në shtëpitë të gjithë shqiptarëve me zërin e tij unik. Gazetar sportiv, komentator dhe drejtues i Supersport në Digital për 13 vite. Dhe goli i tij në komentim ka qenë ndeshja Shqipëri-Serbi. Ai ishte flamuri më i bukur në botë. Ai mbetet zëri i futbollit në Shqipëri. Zë që ka më të famshëm mbi emrin se sa emrin. Shako Hoxha. Miq, ju përshëndes. Vjen tek të panjorit i njohuri Dritan Shako Hoxha. Mirë se vjen, gëzuar. Gëzuar, gëzuar, gëzuar të gjithë, vitin barë për të gjithë. Faleminderit. Me gjithë respektin për të gjithë kolegët, mua më mungon ai zëri në komentet e ndeshjes. Kam thënë që mund të marrësh telefon, vita komentoj në shtëpi. Ndërkohë, viti 2023, viti sportit, dhe unë të kam parë shumë të angazhuar në projekt. Po, do jetë Tirana, do jetë City of Sport për këtë vit 2023. Me bashkinë e Tiranës, do të kemi një bashkëpunim shumë të mirë, shumë produktiv. Besoj që ditët e këtij viti do mbushen plot me evente sportive, sidomos për sportin amator. Kjo është një objektiv i kryesor. Do të them për ne. Për gjithë po. Për sportin amator. Sportin, po. Okej. Okay. Faleminderit. Shako Hoxha shkon numrin 4 dhe e dini që më ka munguar, do thoni ju kush. Shiheni pak. E njohur si Kristela e serialit televiziv Snob, Olta Beqiri është një nga zbulimet më të reja në fushën e kinematografisë, ashtu si dhe personazhi që jetëson. Olta është karakter i fortë dhe shumë ambicioz, e vendosur t'u shkojë gjërave deri në fund, përfaqësuese e denjë e shenjës së Luanit. Ajo, spikati me aftësinë e saj si prezantuese gjatë 4 netëve të edicionit të 23 të festivalit Kënga Magjike. Sheshgjërimi i Snob do të jetë sfida e Olta Beqirit edhe për vitin 2023. Partnerja ime, magjike, Olta Beqiri. E, çfarë elegance. Mirë se më erdhe. Mirë se u gjeta. Po shumë kishte munguar dhe mua të jem krahteje prap. Unë jam shumë i lumtur që erdhe. Faleminderit, e doam shumë. Snob, çfarë thot? Po e mirëpresim. Po e mirëpresim. Po e mirëpresim. Bëhemi gati 2023-shi, do të pasë lirisi dhe gjëra të bukura, sigurisht sa që është Dalina në mes, ndodhin brej këtij. Absolutisht, nuk diskutohet. Do doja sa jam këtu t'ju uroja dhe të gjithë shqiptarëve një vit sa më të mbar dhe inshallah i mbushur me dashuri, me lumturi, mbarësi, gjitha të mirat. Faleminderit Olta. Shkon Olta në numrin 5. Dhe deri tani ju me siguri thoni, po muzika ku është? Ja ku është muzika? Jeta e tij artistike është ndërtuar mes popit dhe muzikës klasike. I diplomuar për kanto, Gjeldo ka interpretuar një sër rolesh në skenën e teatrit të operas, ku veçon në rolin protagonist Don Pasquale nga opera me të njëjtin emër nga Donizetti. Prej 10 vitesh, ai është vokalisti i 5 fantastikëve të Alar Band, të cilët performojnë pop melodios. Grupi ka publikuar 15 videoklipe muzikore dhe numërojnë 5 pjesëmarrje të suksesshme në festivalin Kënga Magjike. Nga grupi Alar Band, Gjeldo Hyseni. Mirë se vjen dhe gëzuar, gëzuar, gëzuar. Gëzuar, gëzuar dhe vetëm mbarësi për gjithë shqiptarët. Gëzuar. Jo vetëm si solist i grupit Alar Band, por dhe si solist në teatrin, operës dhe baletit, në unë të uroj suksese për vitin 2023 dhe jo vetëm për të gjithë vitet që do vinë. Faleminderit, faleminderit. Faleminderit Gjeldo. Në familjen e televizionit Klan, ai është kudo dhe me fat që e kemi, po kush është? Ai nuk përfaqëson thjesht një emër, por një brend në industrinë e modës në Shqipëri, Joni Peçi.
Fashion designeri kuron në detaje pothuaj të gjithë personazhet publik në Shqipëri, këngëtar, aktore, prezantues, duke çuar artin e tij deri edhe në skenën e Eurovisionit. Etiketën Joni Peçi e kanë veshur edhe emra të njohur ndërkombëtar. Joni Peçi ka dy ateljet më të famshme në kryeqytet, të Denja edhe për cilin do kryeqytet evropian. Çdo vit, sfilatat mbreslënëse të stilistit të njohur vijnë përmes ideve inovative, kreative dhe krejtësisht origjinale, duke qenë gjithnjë në avangard me atë çfarë sjell moda në Shqipëri dhe në botë. Gjithçka me klasë dhe stil dhe bukur ndodh prej ti, Joni Peçi. Këtu më për para. Joni, viti 2023, shpresojmë që tjetë një viti mbarë, dhe më lejo të të falenderoj për të gjitha vitet që kanë kaluar nga puna, nga prezenca jote dhe nga gjithçka që ti i ke dhënë, jo vetëm të dielës shqiptare, por më lejo të flas në emër të të gjithë familjes Klan. Dhe pse nuk më takon, por e bëjmë me zemër. Falenderoj. Viti 2023, unë kam shumë projekte, njërën për tyre dhe të filloj në janar, që është një sfilat ku dhe të lanqoj sfilatën e femrave, dhe ku gjithë femrat më ndinë dhe të vishen. Për mbi gjitha, përveç kësaj që është e imja personale, unë duha të uroj të gjithë shqiptarve, dashuri familjare të gjithve, paqe, harmoni dhe shëndet mbi gjitha. Faleminderit, Joni Peçi në numrin 7 dhe... Energjia të këtij lash shqiptare vjen përmes lëvizjeve. Dhe kush e përfaqëson atë, besoj e kuptuat. Le ta ndjekim bashkë. 28 vite mbi puante, balerini i parë dhe koreograf në Teatrin e Operas dhe Baletit, Gerd Vaso ka interpretuar kryeveprat botërore si Don Kishot, Arthyesi, Liçeni i Mjelmave, Giselle, Romeo dhe Julieta, Halili dhe Hajria e shumë të tjera. Si koreograf, ndër krenarit e ti janë Liçeni i Mjelmave, Traviata, Opera Aida. Gjithashtu, ka qenë koreograf i disa galave dhe i festivalit operistik Marie Kraja, si dhe koreograf i disa muzikaleve Notre Dame de Paris, Romeo e Julieta, Moulin Rouge, Chicago, etj. Ka qenë pjesëmarrës i balerin dhe koreograf në disa spektakle televizive, aktualisht koreograf në programin e Djela Shqiptare. Zonja dhe zotri, Gerd Vaso! Mirë se erdhe. Gerd, më lejo të falenderoj edhe ty për sezonin që sapo kaluam dhe të uroj sukses, sepse suksesi yt është një bonus për ne në programin e Djela Shqiptare për vitin 2023. Jo, është kënaqësi të jem pjesë këtij programi dhe të bashkëpunoj prapë me ju. Faleminderit. Kënaqësia jonë. Shkon dhe Gerdi në vendin me numrin 8. Ja pra, janë të njohurit që do të jenë të panjohur sot me identitetin e tyre. Por kush do të jetë konkurrenti? Nuk është një. Janë dy. Dhe kur thuhet dy në televizionin Klan, të parët që të vinë në mendje janë ata. Edhe ta kanë insertin e tyre. Le ta ndjekim së bashku. Dyshja ironike, satirike dhe sarkastike çdo mbrëmje në TV Klan mban emrat Sajmir Kodra dhe Gent Zenelaj. Në simbiozë perfekte me njëri tjetrin, Sajmiri dhe Genti prej 8 vitesh moderojnë një prej emisioneve më të suksesshëm investigative, Stop. Sajmir Kodra, gazetar, autor, moderator radiofonik dhe televiziv, i njohur për zhdërbjellësinë e mendimit dhe humorin e tij therës. Gentian Zenelaj, aktor dhe komedian, me një mori rolesh teatrale dhe kinematografike, pjesë e spektakleve më të mëdha të humorit në Shqipëri. Ata nuk din të thonë stop, janë thjesht të pandalshëm, Sajmir Kodra dhe Gentian Zenelaj. Leti mirë presim, Sajmir Kodra dhe Gent Zenelaj! Mirë se vini! Mirë se vjen. Gëzuar, viti mbarë, gëzuar. Ardit gëzuar në vitin e vitin. Gëzuar. Qofti viti mbarë për ty dhe familjen tënde. Faleminderit. Gëzuar të panjohurit e mi të dashur. Gëzuar. Do t'ju zbuloj sonte të gjitha. Gëzuar dhe juve.
Faleminderit, faleminderit, jeni shumë të mirë. Faleminderit shumë. Atëre, ne të tre gjithë tim shkurt. Gazetar fantastik i botës, prezantuese shkëlqyer aktore mrekullueshme, prezantues shoku shumë i mirë, prezantuese këngëtar i mrekullueshëm, stilist i mrekullueshëm, Valeri. Natë mirë, ditën e bashkë, faleminderit. Jo, jo. Si nuk jam këto identitetet. Le të shkojmë aty pranë se do të diskutojmë atje. Nuk jam kështu. E, jo, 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 jo. Jo. Urdhëroni të drejtim këtu. Po. Okej. Atëre, në momentin që ju do ta konfirmoni, nuk e di do ta merrni vendimin vet apo si do jeni me njëri tjetrin, jo, do të vendosni dorë. Pafja. Oh, yeah. Atëre, le të zbulojmë identitetet e të panjorëve tan. Fillojmë. Po. Sot kemi dikë që ka punuar si recepcionist apo recepcioniste në Greqi. Dikush prej tyre ka dashuruar që 5 vjeç. Po. Një tjetër nuk di t'i jap makinës. Okej. Dikush tjetër merret me hiking. Një prej tyre bën biznes në booking.com. O gjon domaj. Një tjetër prej tyre e ndjekin fluturat nga do. Fal. Okej. Ja nuk kemi mbaruar. Dikush bën palexo me top. Dhe në fund dikush nuk guduliset fare. Atë. Ky fal, jo jo. Të fal. Po. Këto që ndjekin fluturat. Po. Jo, jo, është e vërtet. Një sekund, është e vërtet. Një sekund sa djej kur nuk butuliset. Jo, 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 prit, prit, prit se do të tregoj lojën. Atëre, atëre. Ju gjatë lojës do keni edhe tre ndihma, okay, që do të vendosni ju se cilët apo cili, cilat do mendoni që ti kërkoni. Do pyesim atë personin që dyshojmë. Do ju them, ju thoni që duan ndihmën me tre të dhënat. Dhe secili prej tyre thot tre fjali, ku vetëm një fjali prej tyre lidhet me identitetin e tyre. Gjithashtu, keni edhe dy takime nga afër. Tani kam një pyetje. Pra keni pesë, jo, jo, po, jo tani, jo tani. Pesë ndihma keni, dakord? Atëre, prit, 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 prit. Sa bukur që e kanë. Në pasaportat e tyre ka para. Dhe ka 200, 300, 500, 700, 800, 2500 dhe 4000 euro. Faleminderit shumë, shumë faleminderit. Okej. Edhe jo se kisha kohë që nuk besoja ke babagjyshi. Po. Do të kthehet besimi prapë. Atë që ta bëjmë. Dhe në fund kush më ndihmon? Share. 50-50. Dhe në fund, dhe në fund, dhe në fund, porosi e fundit është që kemi një të afërm apo të afërme misterioze. Që ka të bëjë me të panjohurit e njohur. Dhe ju do të zbuloni çfarë është. Le ta shohim së pari çfarë gjini e ka. Përshëndetje. Pra nuk flet. Pra qënka jo nuk flet. Okay. Pra kjo është gjinës, e afërme që është femër. Është femër. E afërme e dikujt nga. Po, pra ose është motra, ose është nëna, ose është vajza e një prej të panjohurit. Po kjo nga që s'marrin dot certifikatë, pse duhet ta gjejmë ne këtë çare kan ata? Ta zhvillojmë lojën deri në fund dhe ta shohësh çdo të shijosh. Kam një pyetje. Po. Kjo bën palexhu me top. Sa palexhu, se nëse është një palexhu është Joni Peçi i sigurt. Jo, jo. Jo, jo. Mban shumë. Mbi 10. Mbi 10, okay. Mbi 10, mbi 10. Po pse? Kur ne nuk e dim, ne nuk e dim se çfarë ndodh. Dhe e fundit, dhe e fundit. Në mes parave që ju shikoni që janë atje, dy prej tyre, që nuk e dim se cilat shuma janë, nëse ju nuk i gjeni, çfarë keni grumbulluar deri në atë moment, quhet e papritur, ja u çojnë shifrën në 0. Po, oh, paska të kjo, ha? Po. Unë, ne dhe të përqafua më rëndit, pëse duhet të thoje këtë kriterë? Po, unë edhe mund të ndimoj, kamera. Atërë, mirë. Atërë, prit. Vjeni pa njëri me numrin 1. Mirë se vjen. Qika, qika, qika. Jo, jo. A, duhet të ambash tia, dhe, po, oke. Atërë, le të ndjekim prezentimin e ti. Unë jam Sparta Koka, 36 vjeç, vinë nga Tirana. Atëre, cili është identiteti Spartakut? Fillojmë dhe i analizojmë, dhe ju do t'a gjeni. Nuk besoj që i përket... Shiko, ti preshtëm të bëjmë një serios? Po. Nuk i jep makinës, e kam pa që vime makinë klanë, kështë që pia. Iku. Meret me hiking, është gjithë kohë si se ka dërorën klanë, kështë që s'ka kohë të bëjë hiking, sepse... Po jo, bu t'a ketë shpinë mra pa dajtit dhe për t'arën punë për hiking. Oke. Shko që nuk pia. Kam për shumë gjithë dhe qëtu ndjetave në punë, nuk ka kohë për hiking. Nuk gudulliset fare, të taku kjo që zgudulliset fare? Që taku s'para qesh. Se kam gudullis asnjëherë në koridorëve të klanit që ta dija. Nuk gudulliset. Unë them, bën palexhu me top. A mund të flasim për personazh tjetër ndërkohë? Patjetër, po, patjetër. Ke Gerti. Ke Gerti, ka një dashuri të jashtëzakonshme për futbollin. Ka një dashuri të jashtëzakonshme për futbollin. Ne duhet të kemi një top, nëse mund të asistentët masjonin. Ja, ti je talent në futboll dhe nuk ka se si
të dalin një Maradona pa pasur një baba. Pra ta e ka bërë djali futbolist se s'dit vet luaj futbol. A thua? E ka lëzuar ëndrën që se bën dot. Që mendoni që Palexhon do ta ruani, do ta ruani për Gerdin, fjala që bie. Po mirë, jemi tek Spartak. Ka punuar si recepcionist në Greqi? Pse kam një besim që Shakoja? Pse? Se di. E gjeta më duke Shako, jo? A mama të bakjo. Recepcionist ose recepcioniste? Shako po të qojmë që të ketë tipik portreti një recepcionist. Vënde s'ka. Pa hymë në mbërë në recepcion, thua, vënde s'ka. Prit, unë jam për këtë bën paletë me top. Lem, jo, oke, okay, shiko, na, lem paletë me top, po që se, mendon. Po, pra, po, na dje. Shiko, se po flasim a Napulla, mendoj që janë 4.000 euro në lojë, do u burë serios. Oke, okay, mirë, mirë. Nuk e dim se sa para janë. Po qërim si të gjitha, për total, apo jo? Po, sa? Jo, jo, 4.000 ka një, vetëm një prej tyre. Po, pra, po, ne duke gjetur të gjithë, shkojnë, po, sa bëjnë? 10.000 euro. E, pra. Pse mos i ndajmë për gjysë? Ty ti 7 tonë, 8 tonë, si i bje? Qa do bëjmë? Qa do bëjmë? Qa do bëjmë? Atere, për fundimisht, cili është identiteti? E ti mendon ke Palexho, e lem Palexho? Kam dyshimet, tani që u fut leku në mes, kam dyshimet. Taku po qesh. Palexho. E gjetëm duke të... Palexho, po. Bën Palexho me top. Bën Palexho. E konfirmoni? Po. E konfirmoni? Po. Adresojmë sa para janë këtu 200 euro. Po. Ndërkohë, mua asistenti po mjep topin dhe unë... O, po jo, kjo mund tjetë që aji... Aji ta një bën sigur... Spartakut. Aji ta shi mund bëjë sigur zdi të bëjë Palexho. Prit, një sekund, Spartak, një sekund. E gjetëm vërket të janë të janë të... Ua! Atëherë... Për 200 euro, Spartak Koka, identiteti yt është ai që bën Palexho me top? Ja keni fut kot plago. Po ti, po ti e Palexho me top. Po ti... Por si ja. Jam unë ai. Nuk është ai. Spartaku shkon në vendin e tij dhe ne presim të panjohurën, një orë me numrin 2. Tash, e që është Gerdi. Për Palexhot me top. A di pse? Ha. Nuk e mendoja që do ishte kaq e thjesht. Por mund t'i bëj dhe Jonida. Mirë se vjen. Mund t'i bëj dhe Jonida. Ju lutem prezentoni. Unë jam Jonida Sheu, jam 40 vjeç. Dhe unë nga Tiranavi, të kote fundit. Identiteti Jonidës, cili është? Filloj me rratë, ka punuar si recepcionist e, ose jo. Nuk i jep makinës, nuk e besoj, për kush... Jo, i jep makinës, e di unë që jo. E ndjekim fluturat nga do. Okej. Bëm Palexho me top. Keni tre ndihma me nga tre të dhënat, ku një prej tyre lidhet me identitetin. Kur do t'i shfrytëzoni? E marrim problemin që thyem tersin, po, duam. Një ndim, një ndim. Atë me tre të dhëna. Po. Atëre tre të dhënat e tua. Jam nënë një vajze. Po. Identiteti im është një shenjë domethënse. Dini ju t'ja japin shpjegimin? Mua më pëlqen shumë muzika pop. Shenjë. Po. Identiteti i saj është një shenjë. Unë jam ke nuk u dulicet fare. Por ndërkohë ju edhe mund ta provoni sepse keni mundësinë. Okay. Po shikoni, apo nuk doni ta digjni takimin nga afër, apo doni ta digjni. Shtrim dimri para, mos i djegim gjitha. Jo, po s'dua ta djeg se kam një feeling që nuk jetë dhe Shako ai që zgudulisët. Kështu që do provoni Shako ju gudulisët apo jo. Kam shumë qejf ta vëm Shakon poshtë një mesani ta gudulisim po kish live. Et bëj. Okej, të bëjmë një live të portalesh. Jonida qesh shumë, kam përshtypjen e natyrë që gudulisat. Kam një feeling. Kaq budallëj sa i menë do qeshin të gjithë këndjan. Problemi okay. Është që duhet të vendosni. Nuk gudulisat fare. Nuk gudulisat fare. E konfirmoni? E konfirmojmë. E konfirmojmë. Flutrat. Okej. Okay. Mirë. Okej, okay. Flutrat. Okej. Okay. Një sekond. Kush ta fluturat? Okej. Okay. Do m'japësh lekët që do humim. Dakor, do të bërm varsën. Do të okej, okay, dakor. Ai pikë kartën identitetit që të gjej prapë firmoni përfundimisht. Fluturat. Se do na japin zonja kartën identitetit. E konfirmoni? E konfirmoni. Qa kena fut kod o sa mirë kodra? Sa para ka Jonida për fluturat? 2500 euro. Që na bërë e mojë. Së dargo kur të marrë i transmitimi. Okay. Ajde, ajde. 2500 euro! Për 2500
500 euro. Joni Dasheu, jeni ju ajo që ju ndjekin fluturat nga do. Po. Po. Ti vje 500 euro. Hajde këto, hajde afro. O yll, o dashuri, o me bukura e spektatorve. Më bërë me të kuq. Pastaj. Ne të populli kemi. Shojmë foton e Onidës që ta vërtetojmë. Gjë. Ja ku është foto e saj, të lutem na spjego pak. Çfarë ndodh me ty? Jan vërtet apo i shikon ti fluturat? Jan vërtet. Jan vërtet. Jan vërtet, vërtet. Gjithë vitin? Tani po më kujtohet që ti tani po më kujtohet që ka dalë një lajm nëpër portale. Që e ndjekin. Vërtet që të ndjekin kudo? Është vërtet? Jo. Është vërtet? Kudo jo, ku munden? Atëre, faleminderit Jonida, ne do shihemi në fund së bashku. Shkon Jonida të pi një kafe dhe vjen me njëra enorme numrin 3. Okej. Mirë se vjen, mirë se vjen. Mirë se ju gjej. Atëherë, ju lutem prezentohuni. Jam Jetmira Dusha, jam 67 vjeç, vim nga Tirana. Identiteti sajt, cili është? Marim dim nga populli, marim dim nga... Trendima? Po, një e sikleti. Dhe dy ju kanë betur, do të merë një ndima. Okej, okay, e marrim, e marrim, e marrim. Një konsumuat, keni dhe dy të tjerë. E marrim, e marrim. E doni. Po. E marrim. Tre ndimat nga Jetmira, urdhro. Po, më pëlqen të gatuaj shumë. Një. Më pëlqen të udhtoj. Dy. Dhe në momentin që më duhet mbarap se jo. Bën biznes të booking. Bën biznes të booking.com. Okej, okay, dan, ta mbyllim. Do me thënë, shkojmë me një logjik. Jo, nuk ka nevojë. E kuptova. Kur i duan? Shkon me këtë. Kur i duan parap se jo. Po, domethënë kur duan para, pse mos punon se recepcioniste. Jo, mund të jetë një variant. Bravo, bravo. Mund të jetë kur i duan para i që 5 vjeç të dashuroj, jo, se nuk lidhet dashuria me para. Prit. Prit ti pak. Pra, ka punuar... merret me hiking, nuk ke para. Bën biznes në booking.com, sigurisht që shkon. Okej. Okay. Bën palexhë me top. Kur i duan para, pse jo? Po, pra puna nuk është turp sot. Ke nevojë për para? Para. Recepcioniste. Prit. Po. Domethënë dy lidhen me këtë gjë. Ta... O recepcion. Nga që i kemi gjetur nuk do që të fitojmë. Nga ke thënë 3 herë prit. Dy logjika janë, prandaj thash prit. Nga të gjitha këto identiteti që janë dy lidhen me të. O ka punuar si recepcioniste në Greqi ose booking. Ose bën biznes në booking. Atëherë unë e njoh si një person me shumë durim. Po. Është natyrë shumë e qetë dhe është natyrë shumë pozitive, kështu që definitivisht recepcioniste. Konfirmoj me recepcioniste. €500. Shkoni në 3000 euro. Nëse nuk e gjeni, jo, shkoni në 2500. Pra, a, për momentin i keni 2500. Vetëm një moment ishte që u dishni të gjitha. Okay. Po, dy momente. I pari kaloi, kam betur dhe një i dytë që i ka dikush prej tyre. Minus €500. Po, okay, okay. Zërë se kena pi një kafe. Por, mund t'jeni dhe me 3000 euro. Atere, si dhe qoftu më bëj pyetën. Për 3000 euro, Jetmira Dusha. Jeni ju ajo që ka punuar si recepcioniste në një hotel në Greqi? Roç në thad. Jo. Thash këtë janë. Jeke fajnë. Una, po pse më kur, ti më bërë këta analizën e njëriu të qetë, njëriu të urë. Atë, shiko, si do qoftë, ishin dy, në momenti që nuk është njëra është tjetra, dhe kjo ju ndihmon. Të tjetër se mos të thua për një tjetër nga këta. Ja, ja. Oke? Pra, cili është identiteti saj? Bën biznes të booking.com. Me që nësëra fjallë? Pa. Oke. Atere, jetë mira, edhe do të në recitoj. Pastaj do të visha kogja, edhe gjitha kjo do të ndodhë pas publicitetit. Dakor. Jemi të këtë panjorit dhe tashmë është momenti
që Jetmira Dusha do të na interpretojë një poezi. Titullohet Një lule, e krijuar nga Musine Kokalari në kohën që ajo ishte e burgosur. Jeta e saj është trisht dhe përmes kësaj poezie ju do të kuptoni shumë. Dhe emocionet do t'i ndjejmë përmes Jetmira Dushës. Bardhi trita, lindi djeli, u bëdit dhe në shpirtin tim diva një gjithëre. Ishte një pyetje që do të përgjigje, se brëndshmi digjova një zë që më pyeti, që është jeta, hapë sytë për një qas, vështroj roto, por asgjë nuk gjej. Nuk më përgjigjet në vendin tim askush. Ulem dhe i përvishem librave. Kërkoj mendimin e atyre që i kanë shkrojtur. Por edhe aty asgjë. Pa shpresë largohem nga vendi ku isha. E pa kënaqur hedh këmbët e mia. Rëndë rëshqasit. Diçka shkelin, një faqe libri e vjetër, ulem, e marë, e vështroj dhe vetëm një fjalë këndoj, mos kënaqësia. Mendimet më turbullojnë dhe më së fundi më dukë se e gjeta të vërtetën, po, e gjeta të vërtetën, jeta është mos kënaqësia, jeta. E drejtë, e pa gabuar, të thrasin sikur të gjithë, sikur unë t'isha aty, sikur dhe unë gjithashtu. Jam njeri, më krijoi natyra duke më dhënë tru, më vërviti në tokë, më bëri më të lartë nga shtazët dhe bimët, dhe me gjithatë, unë nuk kënaqem. I kërkoj vetes të jem kështu, të jem ashtu, si kjo, si ajo. Dhe së fundi e gjeta. Si kur të jem një lule are e vogël, dhe me erë të qelja në pranverë, dhe të vysh kisha në vjeshtë në vetmin time. Ose tisha një lule vjollëse e futur në një ferë, kur të mos dukesha asnjëherë dhe dy të rinj të kalojnë dhe të më këpusin dhe të më dhurojnë tek njëri tjetri. Ah, të dëgjoja se që flisnin fjalë të bukura dhe plot shpresë. Do të më thurnin dhe mua disa vargje për hirë të dashurisë. Po sikur t'isha një trëndafil i egër, i mbirë mbi varin e një të riu, të merja pjesë në lotët që do të derdhin via të tokë të ftohtë. Ose t'isha një karafil i kuqë, shumë bukur do t'ishe dhe do t'kujdesesha gjithmonë që t'vaditej. Një ditë, të vendosisha në jakën e një paltoje, po, do të shëtisja gjithë rrugët e qytetit, do të kuptoja jetën djaloshare, dhe të gjithë do të më vështronin atë dhe mua, që të dy ishim të bukur, shumë të bukur, ose së fundi letisha së paku, një lule e egër midis rrugëve
dhe gurve, pa kujdesin e të tjerëve. Një dit, do të shtypesha për ndonjë këmbë njeriu, burr ose grua. E di, por s'ka gjë, një lule isha dhe jo njeri, dhe jo njeri. Faleminderit. Një lule nga Jetmira Dursa. Dhe faleminderit asistentëve që po marrin me njëherë masat, ndërkohë që Jetmira do të shkojë sepse ju nuk e keni gjetur dot identitetin e saj, por kuptuat se çfarë ndodh, ftojmë bëhet gati. I njohuri, panjor me numri 4. Mirë se vjen. Ju lutem prezantoni. Quhem Dritan Shagoxha dhe jetoj në Tiranë, jam 53 vjeç. Trego fare Shago, mashallah. Jam i papërtuar prandaj. Okay. Atëherë. Identiteti i Shako. Mos analizo kot se kemi Q kur kemi ardhur, që po ma heq trurin çka ka bërë Shako Hoxha në Greqi. Kështu që shkrepet direkt. Se di pse e kam këtë qofsha i gabuar. Që ka punuar recepcionist në Greqi. Po aty i ka bër legët se nuk i ka bër me komentim sporti, për këtë të garantoj. Atë. Jepi, ajo është, ka punuar recepcionist në Greqi. Eptani që është duke na parë këtë moment, Eptan loja thotë, "A më thuaj se më çmenë u bëre." Që është? Po, recepcionist. Recepcionist. Atë, për Shako, që në kemi Mos për Shako. Mos për Shako. Mos për Shako shkatë. Për 6500 euro, Dritan Shagoxha, a keni qenë ju vërtet recepcionist në Greqin? Fotoja e Shakos, ta shojmë bashkë. Ja kur Shako, dhe në një banak ma djetë, shne? Po ishte recepcion hotel, adhjo ishte puna që gjitha më shpejt, se këto punë të tjera ishin shumë, mire me shumë lekë, po nuk dhja ti bëja, kështu që moqen që në fillim. Shako, e shumë i mirë, ke gjithë shumë i mirë si recepcionist, I love you. Po ishte shumë punë. Nëse hap një hotel të ndit, pa tjetër dhe ishte recepcionist, prapë shumë i mirë. Faleminderit, shkon Shako, do të qemi në fund së bashku dhe vjene, pa njora, njore me numrin 5. Kalon taksi dhe file. Ja ku vjen Olta ime. Prezentohet Olta. Unë jam Olta Beqyri, jam 23 vjeç dhe vim nga Tirana. Si më do shumë se një? A ta marim timën? Po, ndimën, marim, po, një timë. Me tre të dhënat prapë, po donim... Me tre të dhënat prapë. Me tre të dhënat, urdhëro. Që e vogël dhe deri më sot, nuk jam darë. Do jem pjesë e sezonit të dytë të serialit Snop, dhe frika ime më e madhe janë mëri mangat. Atere, ka dëshuruar që 5 vjeç? Apo booking? Bën palegjo me top. E di pse. Unë gjithmonë ndjek inteligjencën e turmës. Po. Kur njimi vetë thonë, këtej, ty budalej nuk kam se shkoj në këtej. Kështu që, rast. Po, rast. Pastaj në fundi të 6500 euro kemi fut. Atere kam betur 300, okay. 700, 800, 1000 dhe e panjohura. Okej, okay, atere ti thua? Që zeron. Bën palegjo me top. Bën palegjo me top. Oj, ju jeni interesant. Sa për atë? Aj, e mërti, të thangë shu, të jokë. Po, po, që shiko, këto e bëjnë, e më duket kam përshtypin ju e bëni përpajnë. Ju ka thënë Erditi nga të rojnë, ja? Ne 6500 euro kënë morë, oke? Okay? Bëm palegjo me top. Po. E ti kush do ishte lajmë një vajzë simpatike si ajo të bënte palegjo me top? E papritura. 500 euro. Dhe e papritura. Qyrqon në zero. Mos. A, në qo se nuk e gjemë, a? Ska gjemë. Të kemi shëndetin, thot popullë. Të kemi një riatrin, pa, legët shkojnë e vinë.
Jeni gati? Po. Shifra ka shkuar 7300 euro, ose 0. Atere, për 7300 euro, ju lutem ma sillni topin, ta provojmë ashtu si në rastin e parë. Okej. Bukur. Atere, më duhet ta çoj tek Olta topin. Olta e mban. Olta, për 7000... E hoqim më njën topin. Për 7300 euro, Olta Beqiri, jeti ajo që bën palexhu me to? Po. Edhe të thash, duaj një bën balegjo. A mund të thëmë një detaj? Urdra. Ripi i sandales është i liruar, gati për të hequr për të bërë palet. E ma të erit ashtë i atafe. Ma ki besim të kun. Të thash, në posë më të gjove një emë për i dhe jotë. A shë më të kjo? Atere, ndërkohë, mund të nga tregosh që bërë palegjo me top? Atere, shojmë Olta Beqiri, e cila po bëtë gati Shikon. Për të bërë palegjo me top. Por edhe Shikon. Nëse nuk i bërë mbi 10... Ska problem. Ju... Jo, si quhet që i keni fituar 7300 apo? Edhe një herë ditë lutem përpara. Përpara se të vinim këtu duhet ta kishë xhiruar jashtë me 10 palexhe që na paktojnë të bën 10. Sa ajo dush mund bëj nga inapi dhe sa. Ja shoj, ja do shoj. Det, nënt, 10. Okej, bravo. Olta bën palexho. Faleminderit, shkon Olta me sandalet e saj në dorë dhe vjen i panjori me numrin 6. Ju mund tjetë merët me hajkë. Ose mund tjetë... Mirë se vjen... Jo. Nuk je pakinës. Atere, ju lutem prezentoni. Jam Gjell Dujseni, 27 vjeç dhe vinë nga Elbasan. Mirëmbrëma. Jo penso che... Mund të jetë personi që zgudulliset fare. Shiko, ju keni edhe dy takime nga afër. Po, gudulliset, do me thënë nuk... Gudulliset e shoku saj mirë? Ma lërë mua këtë pa. Okej. Mirë? Mirë. Qa bëhet? Mirë është. U gudulliset. Shiko, mund të jetë edhe një në një lojë. Shiko, ti e gudulise, po thjesht i fute gjysmën e dorës brenda në primë. E gudulisa dhe reagoj. Pse jo ka dashuruar që 5 vjeç? Është Gert Vaso, ai e dim këtë që. Okej, atëre? Unë them që merret me hiking. Jo, gëndja. Ka dashuruar që 5 vjeç? Është Gert Vaso ose ma hoqë trurin? A, po. Fal, po që ka dashuruar që 5 vjeç? Gert Vaso. Po. Atere, japim? Shkrepe ku duar. Meret me hiking? Nuk jemi të rizikuar, we are cool. Oh, yeah. No, my friend. You know what I mean, man? Meret me hiking. Okay. Meret me hiking. Qarthoni, më fali, qarthoni? Pa e gudulisëm, pra, e gudulisëm. Nuk gudulisë, edhe gudulisëm, pra, hiking. Dhe do të shkën, hiking. Hiking, burra. Në fakt, duhet a kisha parë dhe për biceps triceps. 300 euro. 300 euro. Shkoni në 7600 euro, ose 7300, nëse nuk e gjeni. Por, për 7600 euro, Gjeldo, jeni ju ai që mereni me hiking? E shovë nga sytë po. Shovë nga sytë po. Nuk kam i mikrë në guzuse. Ja kini fut kot, po kot fa. Po pëso shfaj, o pëse t'bo qik hajkin, t'i përqun, gjithë dyqun. Po t'i t'bo qik hajkin. Robi është dyqin kohë me hajkin. S'kisha parë në njëri që ka një portret për hajkin dhe... Nuk di, pas ka i gjëti. Dhe nuk di. Por ajo që din të bëja i, sigurisht që është muzika. Kështu që më lejo që të ftoj qunat e grupit Alar Band, sepse është momenti që derisa të kthehet në vendin e ti, tash më qunat janë duke u bërë gati, dhe ja ku vinë, bëhemi gati, të dëgjojmë nga Alar Band!
Oh, as you nuk kam Vec një zemër dhe të taj ap ty Më prano Kështu si jam Pasurija për mua jeti Jo nuk do bendosh Nuk do bendosh Unë të dua dhe ti mire ti Jo nuk do bendosh Nuk do bendosh Dashuria për mua jeti Fantastike që na krijuan dhe tash më japim kohë çunave dhe instrumentive. Si ndjeni? Keni 7300 euro. Okej, okay, jemi mirë. Ha? Kan mbetur dhe 1700 të tjera që mund t'i merrni. Okej. Por ne ngatrojmë një çik punën xhieto. Sidoqoftë, jemi gati. Presim të panjorin e njohur me numrin 7. Mendova që do e hiqnim të hajmë. Ju lutem prezentoni. Jam Joni Peci, vim nga Shqipëria. No. Oh yeah. Vazhdoj siç e thash fillim të emisionit, nuk di ti jap makinës. Atëre. Po, nuk jep makinën. Po. E konfirmon? Po, konfirmojmë. 1000 euro. 8300 euro, një shumë rekord që prej muaj nuk mbrihet tek ata shqiptare. Joni Peçi, vërtet 8300 euro. Vërtet ti nuk ti japësh makinës. Po ky ka me makinë për me Ina që ka bleu një makinë ky bleu dhe Ina. With the paper. Ma vjen keq. Për veten tim. Që nuk ti jap makinën. E, vërion, e, vërion Por, unë ka marrë një vendim
që nga ky moment unë do të shkojmë tash bëj çan dushën nga ky çdo gjë ne të premtojmë publikisht me këto lek do të dëmi 1% po e që ta ka na to ju do të ja do ju hën një dovogë. Ja dhe Jonit, të cilit i hapin derën e pasurit të makines, pasi nuk di që t'i hap makines. Faleminderit, shkon Joni dhe vjen i panjori i fundit i njohur me numrin 8. Atëherë. Okay. Është më se Ardite mund analizojmë të shi? Po. Patjetër. Atëherë. Atë prezantohemi. Prezantohemi. Po, okay. Jo, nga që t'njohim prandaj. Urdhëro. Gert Vasov, vinë nga Tirana. Ok. Jam Gert Vasov, vinë nga Tirana, djallit... dhe jam dashuruar 5 vjeç. Kemi dhe një alternativ të fundit. Gudulisjen. Jo, e kemi dhe një shans. Dhe keni pra, që ta takosh nga afër dhe që ju shërben për gudulisjen. Gudulisjen. Nëse nuk gudulisjet, atje ka dashuruar 5 vjeç, gjë që është e sigurt. Mirë. Qabullet. Ka qire këtë dashuru mërë buri dhe jo, po? Qa trupi ka mërë këtë janë? Ke qef të shofësh, shive si i ka këtë gjitha. A gudulisët apo jo? Nuk gudulisët kërë. Nuk gudulisët. Po shikon, do shta gudulisët ke qafa. Do shta poshtë këmbës. Jo. Duke njërë, natyren ekspresive në kërcimet e ti flamengo e gjëra, a i për të prejket dhe thosh, ha, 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 jo. Unë jam nuk gudulisët, a i ka dashuruar 5 vjeç, booking dhe... Hiking. Jo, booking dhe... Opa. Dhe, la, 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 na, na, ka dashuruar 5 vjeç, mumë. Ka dashuruar 5 vjeç. Nuk gudulisët fare, do më lesh të rezikoj? Rezikoj. A? Po, ke shukuj. Të kam dje kur mbrapa në rezikjet më të dhaje si kërë. Po pse, a mund të pyes pak dhe mundem? Pa tjetër, pa tjetër. Nuk ka një mikrofon se duha t'i marrë. Pse pesë? Pa tjetër. Shkollë baleti 5 vjeç? Po. Që 5 vjeç? Është dashuru 5 vjeç, oke. Shkoni në 9.000 euro. E konfirmoni? Atëherë. Pra, që 5 vjeç? Jo! Si shta dhe Ersila, jam kunder. Prit! Sepse ai ka tipike fytyrën e njeriu që dashuron 6 vjeç. Jo, po 6, jo 5. Atëre përfundimisht çfarë konfirmoni? Nuk gudulisët fare. Pra e ndruat. Ha? Pra nuk gudulisët fare. Po. Më fal, si e ktheve kështu? Nga këtu ishe, ka dashuruar me dhe nuk gudulisët fare. E nisi këtu, ka dashuruar me dhe nuk gudulisët fare. Po nga që ka dashuruar 5 vjeç? 9.000 euro. Po. Për 9.000 euro, Gert Vaso, a jeni ju ai që nuk gudulisët fare? Ja ke fut kot lako, ja ke... E gjedhëm sa shikoj që nuk ka specifit të palera do të. Pa. Pa bra? Pa bra? Ha mi gote! Ha mi gote! Ha! Qa sa qaqin? Edhe Gerti njësoj. Pa. Ishtë që pa. Gerti do të shkoj se do të bëhet gati, se do të përcej me partnerit tjena da Horta. Ndërkohë, ne do të kemi pak publicitet. Dhe unë më pas do t'i ftoj të gjithë të panjori të vinë këtu për të shijuar së bashku numrin e baletit me Enadën dhe Gertin. Po ndërkohë, bëjmë pak publicitet dhe do të rikëthemi kujdes. Keni fituar 9.000 euro. Po, nga 4.500. Por, kemi të afërmen misterioze. Nëse nuk gjeni se qëfar lidhje fare pisni e ka... Shna e tore këtë të shishi qërë bëjnë, më dhurin e rinë. Kjo është loja. Nëse kishin mëndja. Nëse kishin mëndja. Nara tensionit të shi. Nuk ka që kollaj fitur në një euro, sa fitur në ti, ka një por në prapa. Vashon loja dhe mund shkoni dhe në zero. Ja, po kjo. Ne të bëjmë pak publicitet më përpara. Jemi rikthyer tek të banjorit në këtë pjesë të fundit dhe përpara se të ekzekutojë Gert Vaso dhe Nada Hoxha, do zbulojmë identitetet që ju kanë bërë. Si kemi luajtur sot më sa një kohë si pijoftë të vjetër. Atëre. Ku jeni? Numri 1. Dalim te numri 3 apo do fillojmë nga 1-shi? Po fillojmë nga 3-shi, si më thoni. 3-shi
Booking. Pa. Booking. Atëherë le ta pyesim. Po. Jetë mira dusha. Jeni ju ajo që bëni biznes në booking.com? Po. Yes. Okay. Shohim dhe guest house-in e saj, Jaku është në booking.com. Guest house, jetë mira dusha. Hygge. Okay. Komplimentam. Faleminderit. Fjali nuk bën të kështu që ka dashuruar 5 vjeç. Kush? 6-ta. Se ja fam. Ka dashuruar që në moshën 5 vjeç. 5 vjeç. Atëre Gjeldo, është e vërtet që ke dashuruar që në moshën 5 vjeçare? Po. Është e vërtet. Pristi pak. Jam kurioz. Në çfarë moshë ke dashuruar ti? Po jo, sa mund të ketë dashuruar edukatorën, edukatorën e kemi dashuruar të gjithë. Jo, jo. Si kishte emrin vajza? Sara kishte emrin, po s'do zbuloj gjë tjetër se është e martuar sot e. Ska gjë, ti nuk e kërkon për gruaj, ke dëshuruar të herë, sikur qarë. Ka ime këtu. Urdra? Po, flutra. Flutra të Jonidës. Erdhën flutra të Jonidës. Ja, ja, është aty, është aty. Ku është, mon? Ja, erdhë. Ej, është e pa besush, mon. E, si ka mund që Jonida, mos i gej, ma të gjem ti dhe i jetë si karamele për nukëta? Po, jo, nuk ka pata në njerë flutur. Po jo, më këshu kryon legjendë, vjen Jonida, hap kavanozin duke ju në studio, e nga dy flutra dhe ndjek i flutra. A, e pa besushme. Edhe lyhet me një polen që... Dhe gjo, e pa besushme, ishte me një flutur në studio, të betohem, e pa besushme. E pa dhe publiku. Thank you që në sove flutur në studio. Ja! Po pra po, a bje madhe. Ej, sa po e përqafova, lërë, jam për fja. Me të jam u fjo. Ja, Jonidës vërdat, mo Jonidës. Lërë, ma, shë për parë. Me një kavanoz dhjë në studio, e flutrat e dhjë më të gjeka parë. Edhe, vjeshu, ardit mirë mërëma. Okej, atër, Spartaku është e vërtet që mërësh me hiking? Po. Je, shojmë foton e Spartakun. Ku të pëlqen të ngjitesh, Spartak? Ku të pëlqen të ngjitesh? Gjitha majet, po kjo më dimon dhe ke puna ime për gjithë parcelat e ashashit dhe kam më thjesh për ti e ti të nduar që i rrugë e dy pun. Atere juftoj që të vini pran meje. Si i gjitha më, ha? Sa budale jemi të bërë. Bravo, qa, jemi. Ka ndodhë në njerë të gjithë ka i shumë? Jo. Jo? Jo. Vetëm një herë që një që ka gjithur të tëra, dhe ka që një rast i vetëm që ka marrë 10.000 euro, dhe ju jeni të dytët. Dhe le të ndjekim një performancë fantastike nga Enada Hoxha dhe Gert Vason. Enada Hoxha dhe Gert Vason.
Çifti që simbolizon çiftin e baletit në Shqipëri, pse jo? Faleminderit juve, një emocion i veçantë gjithmonë sa herë që u ekzekutoni. Faleminderit që mbërë pjesë familjes tënde. Kjo është familja jonë. Shumë e lumtur. Bashkë kemi nisur rrugtimin që te lebingon e parë dhe vazhdojmë. E vërtet. Falenderoj shumë dhe gëzuar festa të gjithëve. Gëzuar, gëzuar, gëzuar vitin e ri. Dhe pikërisht sot në ditën e parë të vitit jam shumë i lumtur që jeni ju të dy që dhe bëni këtë ekzekutim, këtë performancë. Ndërkohë më lejo të uroj dhe për Dance Albania, sepse një punë e jashtëzakonshme nga ana jote i dha klasë atij spektakli fantastik në televizionin tan. Me këtë rast më duhet të falenderoj Gertin sepse kam patur suport shumë të rëndësishëm. O, dhe ne falenderojmë që ne ka bërë shumë mungesa gjatë kësaj kohe, po domethënë e kemi ndjerë. Nuk ju ka munguar asnjëherë. Bëj shaka, bëj shaka. Por ka qenë gjysmë andej, gjysmë tek. Është vërtet. Dhe... nuk mund të ndajemi dot. Po, por shikoj, do të them edhe një gjë të fundit. Kur Gerti është gjysmë, është të jenë tre njësi në dikë tjetër. Kështu që edhe gjysma e tij na mjafton. Tani që do jeti plot, imagjino ç'do bëhet në këtë fillim viti. Faleminderit. Por të presim edhe ty. Me shumë kënaqësi ti e di shumë. Faleminderit. Enada dhe Gerti. Me artin e tyre fantastik. Shumë faleminderit. Faleminderit. Gerti ndërkohë do të bëhet gati, do të vishet, të gjithë të panjori do të zënë vendet e tyre sepse ka ardhur momenti dhe le të ftojmë dal nga dal të afërmen misterioze. Po kjo punë të shi. Afërma misterioze ka lidhje me një nga të panjurit tanë dhe le t'i shohim një nga një. Atëherë shohim Spartak Kokën, ka lidhje me të si mendoni. Jo, jo. Okej. Okay. Next. Vjoj me Jonida Sheun. Do më thëmë presupozohet familje, mund tjetë motër, teze. Në rastin Jonidës mund tjetë motra ose nëna. Jo, në rastin et, et, jo. Vjoj me Jetmira Dushë. Jo, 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 jo. Vjoj me Shako Hoxhën. Okej, okay. Et. Numri 5. Vazhdojmë me Gjeldon. Shna bërë e më rardit. Jo, jo. Ecim, ecim. Numëri 7, Joni Peqi. Jo. Dhe numëri 8, Gert Vaso. Unë personalisht jam mbi Spartaku dhe Joni Peqit. Atëherë, ju mendoni Spartaku... Gentiani. Gentiani, mendoni Spartaku dhe Joni. I shohim bashkë. Të marrim një ndim. Po, në ku je më shumë? Unë jam... Në fakt, unë kisha një ide tjetër. Po, shkrepe. Ke emrat të tjerë? Po. Ku? Ishte Vajza, ke... Olta. Olta. Dhe... ke Gerti. Olta dhe Gerti, shojmë dy propozimet e Sajmirit. Për këje? Se s'mu të... Atëherë, t'ju them lojen se si funksionon. Në qofë se ju do të vini gishtin tek po, një nga të njohurit, ju shkoni në 18.000 euro, ose në zero. Për ndryshe, unë ju them sa vjeqë zonja, si e ka emrin, dhe cila është grada e afërsis që ka. Do rezikoni, apo do të ecni qetë? Jo, ecim qetë, nëse vdo dhe imi të rezikojmë. Në... e konfirmoni? Po. E konfirmojmë. E konfirmojmë. E konfirmojmë. Okay. Zonja, quhet Delina, është 52 vjeqë. No. Dhe është motra e një prej të panjohurve ta. Jonit. Kur qesh, ka qeshurën e Jonit, definitivisht që është e dallueshme dhe unë them që është motra Joni Peqit, mendimim. Atëre, keni dhe një shansë të fundit. Po. Po. Që ju ta përgjysmoni shumën tuaj nëse të shironi. Shkoni në 4500 euro dhe unë ju heq 4 lojtar nga loja. Okej. Okay. Okej. Okay. Prit. Okay. Ah, e pranoni këtë? Pa tjetër, po. Po cilat janë dyshimet tuaja? Më thoni pak. Atëherë jeni ju. Un jam motra Joni Peqit. Pik. Çiko, sa mirë kodra, dëgjoj. Okej. Okay. A rrezikojmë plak? Rrezikojmë. Deri tash vetëm kemi rreziku. Pa tjetër. Don. Ha? Vi. All in. Atëherë është motra e Joni Peqit. E konfirmoni? Motra Joni Peqit. E konfirmoni? Konfirmoj motra Joni Peqit.
9.000 euro ose 0. Jo 9.000, 18.000. Më fal, 9.000. Iku ajo. Si u thash si dash gjëra. Ah, iku ajo që më dha po. 9.000 ose 0. Atëre. Le të fillojmë dal nga dal. Do përcjellim të njëjorit tan të panjohur dhe fillojmë nga Jetmira Dusha. Nuk është motra e numrit 3, Delina, e cila largohet. Nuk është motra e numrit 6, Gjeldo Hyseni. Këtë dyshe mërgentian, këtë dyshe. Të thash olin dhe the olin. Oke, okay, po këtë dyshe ka më të fiksimin. Ajo është Delina, motra, nuk është motra e numrit 4, e Shako Hoxhës. Ajo është motra e numrit 5. Ska motër fare. Ska motër fare. Unë tash edhe për Gerdin, kështë jodon, Gerdin dhe Olten, ha? Nuk është motra e Oltës, e cila largohet. E përshëndesim Olten. Delina, nuk është as motra e Spartakut, i cili largohet. Faleminderit Spartak. No. Mum që a shpirti këtë dyshim. No. E thamë për Joni Peqin, postura, po unë isha këtë dyshim. Postura saj si Bobe është vetëm motra Joni Peqin. Atere, Delina, nuk është as motra e Jonidës që mos të të ngellet pengë. Largohet Jonida. Isë. Prit. Ama, unë zhjodhë alternativ Gerdin, ha? Ja, si, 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 si. Jo, jo. Ato këtë dyshet. Jonidën e këtë zhjodhë, unë Jonidën dhe... Ti dhe Olten, Olten dhe Gerdin. Sido qoftë, Joni dhe Gerdi afrojnë pranë motrës të tyre. Ajo ka sytë e Joni Peqet. Ajo ka sytë. Ajo ka sytë e Joni Peqet. Ajo ka sytë e Joni Peqet. Që ishe në Gerdi, që si eshe një herë, oke? Ajo ka sytë e Joni Peqet. Që ishe pak Joni? Kurorën e dhe... Ajo ka sytë e Joni Peqet, më mos diskutoj. Yes! Motra jote, puthe motrë more, puthe more motrë! Brit! Ua, qini bërë kështu ka qështotë sot, po puthe për motrë! Ajo është... është... Duhet ta pyesi. Atere... Vetëm nga mënyra se si rrije, e kam kuptu që e motra Joni Peqit. Duke i parë të tre, qëfar me ndoni? Joni Peqit, motra Joni Peqit. Ka ardhur momentin të vërtetës. Për 9.000 euro. Delina, a jeni ju vërtet motra Joni Peqit? Vlasi ty do ta don të gjithë kush vllajt, o shpirti vllajt do zemra ime. Po un jam motra e Gerdi Vasoj. Gënjen. Gënjen, gënjen s'është vërtet. Nuk ka mundsi. Nuk gënjen, jo. Nuk gënjen, ja shohim foto motre vlla. E dëgjove, një vllasi ty do ta donin të gjithë, por un jam motra e Gerdit. Po kjo ke vllasën Ashmene, kjo ke vllah. Atyre. Për patentën, patentën time e di gjithë Shqipëria që un nuk jam bakimës. Por nuk dikën që un jam, kam vetëm dy vëllezër, do un jam i treti. Nuk ka. Do thashë është Gerdi. Do të thashë shumë shumë lakë sani motor, por nuk. Kans, e një mundër si mua. Vetëm se e keni të regjistruar aty. Po po. Që u thash? Ke Gerdi, ha? Ke Gerdi. Ke Gerdi. Kur the Gerdi, thash i morën 9.000 euro. Po pse ndryshove mendim? Unë... Së di, ndoqa instiktim, mendova që ishte motra jo në peqë. Are jeni duke o talur duke? Jo, jo. Nejse,
lose like a man, win like a man, kështu që. Okej. Okay. Ne luajtur. Dhe humbjen e pranoj me dinjitet. E rëndësishme është që kuptuam që kemi instinkt. A ju është e papar? Kemi në, dhe përkim. Në lojnë tua jeni kampion për të etë. Me që s'ke motër më dëdërosh 9.000 euro. Dëgur? Rego, boj si dush gjenë dhe të përgjenë 9.000 euro. Da shkruani në nëmërin që ti duke parë tashmën ekran, në rubrikat panjori do të bashtoj, dhe ne do të kemi pak publik këtet. Faleminderit, faleminderit, ako. Faleminderit, faleminderit, faleminderit. Faleminderit.